Ty si të bën buri si të gëzojesh? Si më bën buri? Si të bën buri që të gëzojesh? Unë jam shumë e lumtur që jam me të, kaq. Më ka bërë sjellën, kjo mjafton. Po, si e bën ti burin e jot të lumtur? Si e bën të lumtur? Po ja i këndoj. I këndoj buri t'i ta? Ua, qëfar buri me fatë qënë ka i more burë.